do kalojmë tek rubrika Kujdesi ndaj vetes për problemet që lëkura jon zakonisht përballet. Ndjekim insertin, bashkë do shihemi nesër në orën 17:50. Mirupafshim. Përshëndetje miq, sot do të flasim për kujdesin ndaj lëkurës. Duke qenë se një pjesë të madhe të ujit organizmi ynë merr edhe nëpërmjet lëkurës, do të shohim problematikat e mundshme që mund t'i vinë lëkurës nga forcia e ujit. Në fakt nuk do të mungojnë sot edhe disa këshilla nga dermatologja, e cila do të na tregojë se si ti minimizojmë këto problematika. Le të shkojmë të shohim se sa kujdesen qytetarët për lëkurën e tyre. Çfarë ujë përdorni për në dush? Ujë që vjen nga rrjeti. Ujë në rubinetit. Ujë që vjen nga depozita. Ujë që përdorim çdo ditë, domethënë. Ujë në rubinetit? Të përgjithshëm siç është. Ujë që vjen nga depozita, por që shkakton shumë irritim dhe tharje lëkure është. Dhe kemi bërë dhe analizat e ujit dhe ka dalë që është mërzitshme e pesë. Të depozitës. Të rubinetit. Ujë të çezës? Keni vënë ndoshta ndonjë problem me lëkurën pasi dilni nga dushi? Ndoshta tharje të lëkurës? Tharje po, po kemi fajsuar më shumë ndoshta motin, të ftohtin, jo ujin. Normalisht. Jo, absolutisht jo. Ja. Kruajtje sa nga ujë, sa nga antibiotikët. Jo me lëkurën, në fakt me flokët. Domethënë e bën shumë të thatë. E ke menduar që mund të visi problem nga uji apo? E kam menduar shpesh herë, megjithatë s'kam ku ta ndryshoj, kështu që. Në të drejtën po, kam disa tip kruajtjesh domethënë. E keni menduar ndonjëherë që mund të vijë edhe nga forcia e ujit, nga lloji i ujit që na vjen në shtëpi? Tash ai është, sa do ta mendojmë. A keni informacion që mund të dëmtoj dhe lëkurën? Nuk e di nëse keni hasur një problem me lëkurën ose? Jo, deri tani jo, dhe informacion nuk kam, por ta pir nuk e pi në fakt ujin e pishën që i themi ne. Marr një ujë që e blej, ndërsa për t'u larë dhe për në shtëpi përdor ujin e rubinetit. Ndoshta po, edhe ujë. Nuk e keni menduar asnjëherë që forcia e ujit mund të krijojë edhe probleme në lëkurë? Të tipit tharje ose dhe kruare të lëkurës? E kemi vënë re kur lëvizim, duke qenë se jemi nga rrethet dhe jetojmë Tiranë momentalisht dhe kur shkojmë vizitojmë të afërmit tanë, vendosë vëmë re një ndryshim të qoftë edhe të flokëve, qoftë edhe të lëkurës, por nuk i kemi hyrë aq thellë, domethënë sa ta analizojmë deri. Çka do të thotë, në Tiranë është më mirë apo më keq? Për ujin flas. Është më keq besoj. Është goxha më keq. Problemet më të shpeshta që hasim në lëkurë mund të zgjidhen shumë më lehtë nga sa kemi menduar. Të gjithë duan pastërtinë, në kuzhinë, dysheme, tualete, dritare, veshje, flokë dhe sigurisht 100% pastërtinë në lëkurë. Por çfarë duhet të bëjmë për të patur një lëkurë 100% të pastër? Me siguri ju ka ndodhur që pasi të fshini lëkurën me peshqir pas dushit, të rrëshkisni gishtat në krah apo këmbë dhe duket sikur hasni në një fërkim. Pikërisht ajo ndjesi fërkimi që mund të keni pasur pas dushit, vjen si pasojë e sapunit dhe jo nga cilësia e dobët e këtij të fundit, por sepse uji me fortësi të lartë nuk arrin të largojë sapunin nga lëkura. Është normale të mendoni se pas larjes yndyra dhe papastërtitë që kishte grumbulluar lëkura janë zhdukur, por fatkeqësisht e vërteta është krejt ndryshe dhe faji nuk është as pak i sapunit apo i shampos. A keni menduar ndonjëherë për cilësinë e ujit? Shumica e produkteve larës të dushit nuk pastrohen mirë nëse lahemi me ujë të fortë, duke mbetur kështu në lëkurë edhe pas larjes. Imagjinoni shkumën që mblidhet në vask apo në xhamat e mbushur me papastërti të kabinave të dushit. Po ashtu mblidhen edhe papastërtitë në lëkurën tuaj kur laheni me ujë të rëndë. Po ashtu edhe lëkura juaj, duke mos u pastruar mirë, mund të bëhet më e thatë, e fishkur, deri edhe të ndjeni kruajtje. Le të shohim së bashku se nga vjen kjo. Kalciumi dhe magnezi janë elementët që ashpërsojnë ujin dhe duke u kombinuar me sapunin këto minerale të rënda formojnë një lëndë gjitse në lëkurën tuaj, duke bllokuar poret e duke shkaktuar kështu irritim të lëkurës. Mënyra më e mirë për të përmirësuar eksperiencën tuaj të larjes dhe për të qenë vërtet 100% të pastër është që të largoni përfundimisht ato minerale të rënda duke u pajisur me një zbutës uji në shtëpinë tuaj. Më pas, çfarëdo produkti që të përdorni për t'u larë nuk do t'ju bëj asnjë dëm, sepse uji do të jetë një cilësie shumë të lartë. Për një proces larjeje, qoftë ky për dushin, vaskën, lavastoviljen apo edhe për ujin e lavatriçes. Në fakt, të gjithë ata që kanë instaluar një zbutës uji në shtëpitë e tyre kanë vënë re ndryshimin në lëkurën e tyre. Madje, disa prej tyre thonë se kanë rilindur. Por ka edhe disa nga ata që ankohen për këtë ndjesi të re sepse ju duket sikur nuk u është larguar ende nga trupi produkti larës.
Si kundër e shpjeguam, mbetjet e sapunit e bëjnë lëkurën tuaj të ngjitshme dhe të thatë. Ndjesia që provoni pas instalimit të zbutësit tuaj është thjesht yndyra naturale e trupit tuaj, e cila e mbron dhe e zbut lëkurën. Ekspertët e dermatologjisë thonë se lëkura ka nevojë për lipoidet e veta naturale në mënyrë që të ruajë integritetin e faktorëve të saj zbutës e të sigurojë prodhimin e rregullt të sebumit, i cili luan një rol thelbësor në shkallën e rigjenerimit të qelizave. Lipidet naturale të lëkurës gjithashtu ndihmojnë në ushqyerjen e mikrobiomeve të lëkurës dhe i mbajnë folikulat e saj të shndritshme dhe të buta, duke parandaluar kështu mbetjet dhe akumulimin e qelizave të vdekura. E pra, siç e patë edhe më sipër, uji i rënd mund të shkaktojë probleme në lëkurë, flokë, thonjë dhe pajisjet elektroshtëpiake. Ndaj nëse jeni lodhur nga këto probleme, ka ardhur koha të instaloni në shtëpinë tuaj sistemin e zbutësit të ujit. Dhe me siguri shumë shpejt do të pyesni veten se pse pritet kaq gjatë për të pasur një pajisje të tillë. Po mendoni se si mund ta instaloni filtrin e zbutësit të ujit? Mos u shqetësoni. Tashmë edhe në Shqipëri është e mundur. Zgjidhja na e ofron EcoSoft, i cili, fal sistemeve të trajtimit të ujit, na e bën jetën më të sigurt dhe më të shëndetshme. E pra miq, siç e tham edhe pak më parë, tashmë është momenti për disa këshilla nga doktoresh Monika Fida. Në fakt është doktore e shkencave në dermatologji dhe është pedagoge gjithashtu pranë Fakultetit të Mjekësisë Tiranë. Doktoresh, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Mirë se u gjetëm. Mirë se erdhët. Në fakt ne jemi sot këtu sepse kemi nevojë për disa këshilla për sa i përket problemeve të lëkurës që mund të sjellë forcia e ujit. Dim që mund sjelli tharje të lëkurës, mund sjelli alergji, mund sjelli edhe problematika të tjera që mund t'jenë më specifike, ndaj jemi këtu sot për të marrë disa këshilla dhe për ditur se cilat janë ato problematika. Absolutisht që ndikimi i ujit në organizëm është shumë i madh. Kemi folur dhe herë të tjera në emisionit të tjera lidhur me sasinë e konsumimit të ujit nga individ të caktuar, sa i nevojshme është, cilat janë këshillat kryesore. Por këndvështrimi i sotshëm është komplet ndryshe, që ka të bëjë kryesisht me fortësinë e ujit, me praninë e kriprave në ujin, që ne realizojmë trajtimin e lëkurës tonë ose të flokëve tonë me ujin normalisht. Sot, kudo, po diskutohet fakti që individ që kanë lëkurë të thatë, një kserozis kutis ose lëkurë atopike, një predispozitë gjenetike për të shfaqur reaksione alergjike, janë super më të ndjeshëm ndaj larjeve me një uj i cili është që përmban shumë kripra. Një uj i fort, i quajtur në gjuhën e popullit, ose një uj që përmban shumë kripra, është pikërisht ai uj që përmban shumë në përbërje të tij shumë element siç është magneziumi në sasi më të lartë se sa është e nevojshme, siç është kaliumi në sasi më të lartë siç është i nevojshme, ose bakri ose mikroelementë të tjerë. Çfarë ndodh nëse ne lahemi ose nëse trajtojmë lëkurën tonë ose flokët pikërisht me një uj të tillë? Në këto momente, atëherë ashpërsia e ujit ndikon veçanërisht shumë dhe në ashpërsinë e lëkurës tonë. Pra, në qoftë se ne do duam një lëkurë më të lëmuar, një lëkurë më të shkëlqyer, atëherë do na duhet që të përdorim në shtëpitë tona një ujë i cili ka një përqindje të caktuar të këtyre mikroelementëve. Ekzistojnë laboratorë të mirëfillt, të cilët realizojnë matjen e këtyre mikroelementëve dhe rekomandohet pastaj sa e nevojshme është sasia e përdorimit të këtyre elementeve në ujë, sasi kjo e nevojshme për të mos shkaktuar dëm në organizmin e individit, pra kryesisht dëme në lëkur ose në flok. Kjo do thotë që çdo kush nga ne, veçanërisht ato familjarë ose ato prindër të cilët kanë fëmijë që vuajnë nga lëkur e thatë, nga lëkur me tendencë atopike ose atopike, që kanë gjeneratën e tretë në shtëpi, kryesisht pleq, me lëkurë shumë të thatë, u rekomandohet që të kryejnë një ekzaminim të tillë, matjen e forcisë së ujit, gjë që do të shoqërohet normalisht me trajtimin e këtij uji, në mënyrë që kriprat e tepërta të mos jenë më në nivelin e ujit ekzistent. Kjo do thotë që duke përdorur ne ujëra me më pak kripra, një ujë më të butë, do të kemi mundësinë për të pasur një lëkurë më të lëmuar, më të shkëlqyer dhe më pak me tendencë alergjike.
Pra, fëmijët që kanë dermatitë atopike, u rekomandohet që të kenë një ujë më të butë në trajtimin e lëkurës së tyre ose të flokëve. Gjithashtu dhe moshës së tretë, që vuan nga ksirozi skutis, nga lëkura e that, ose nga patologjitë të ndryshme, siç mund të jenë patologji renale që shoqërohen me itharit lëkurës, do t'u rekomandohet që të përdorin një ujë më të butë me më pak kripra për të realizuar nevojat e përditshme të larjes së trupit ose të flokëve normalisht. Po, problematikat e tjera që mund të vinë gjithmonë nga përbërësit e ujit, le të themi, nëse është gjithmonë shumë i fortë. Atëherë, do më thënë, si që përmënda, rëndohet kuadri klinik i një dermatiti atopik, i një ekzeme të trupit, i ksirozis së trupit, shoqërohen këto të gjitha me tharje më shumë të lëkurës, me prurit më të shtuar, me të krojtura më të shtuar, dhe me dermatitet alergjike ose dhe dermatitet bakteriale. Pra si rezultati pruritit, normalisht krijohet një rreth vicios dhe kemi mbivendosjen bakteriale në këto zona ku kemi pasur prurit më të shtuar normalisht. Mund të na e bëjë kjo lëkurën pra edhe më delikate kundrejt edhe elementeve të tjera siç mund të jenë dielli apo uji apo absolutisht dhe ndaj aeroalergenëve të ndryshëm, lëkura jon reagon ndryshe te këto individ pikërisht. Kështu që automatikisht gjithmonë rekomandohet që të përdorim ujëra me një fortësi të caktuar. Pra që të kenë një përbërje të caktuar të këtyre mikroelementëve për të trajtuar lëkurën ose flokët tanë. Por pikrisht këto grupet që unë përmenda më sipër janë grupet të cilat janë më të rrezikuar për të shfaqur probleme në lëkurë gjatë përdorimit të ujit të rënd ose ujit me shumë kripra. Doktoresha, kjo mund të na çojë edhe në një ekzem shumë agresive apo? Absolutisht po, personat të cilët kanë lëkurë atopike, një predispozitë gjenetike për të shfaqur dermatite dhe ekzema, veçanërisht dermatitet iritative, dermatitet alergjike, normalisht o persona, duke përdorur këtë lloj uji të rënd me shumë kripra dhe shumë minerale, agravojnë kuadrin klinik, sepse shoqërohet me një tharje të mëtejshme të lëkurës, gjë që pasohet pastaj me prurit më të shtuar, me element në lëkurë më të shtuar, pra rëndon kuadrin klinik, veçanërisht gjatë muajve të dimrit, ku tharja e lëkurës është më e madhe.